الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، الله نفلندرين ذبتم بريتين دين فالي ودزين كركين برشندتية صلوات دعات جثار يدرغم تداشو لطول محمد صلى الله عليه وسلم familjes e ti, shokëve të ti, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasu edhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtar të ndëruar, me lejen e Allahut fuqiplot, sot inshallah do të flasmi për Nuhin a.s. që është pjesë e temave duke shpjegu, duke mësue për fillimin e krijimit të botës. Mësimi i pejgamberëve apo radhitja në këtë formë që jena duke fole për nga mërëve të Allah të Zogjel, ka ndërlidhje shumë të madhe me fillimin e krijimit të botës, për shkak se këtë njerëzit janë më të rëndësishëm që Allah Zogjel i ka krijue dhe i ka dërguë për mba njerëzimin, që ai cili e pason dhe mëson rrugën e tyre, ka me shpëtu dhe ka me qenë i lumtur. Por o këtë janë njerëzit më të rëndësishëm në historinë, në jetë, në botë, që se cëdhe i prej neve duhet i dim, se kush kanë qenë këto burra, duhet të mësëm për ta, dhe duhet të ndjekmi rrugën e tyre, e posa qërisht, kur të mësëm edhe për të dërgure në fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Nuhi aleyhi salam, është prej të dërguarve të Allahut fuqiplot, që një veçori e ka pas ki pejgamber, i cili ka thirr shumë kohë të gjatë në rrugën Allahut të Zogjel. Pra 950 vjet Nuhi a.s. e ka thirr popullin e vet që me besue Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe prej kohës Ademit a.s. deri te Nuhi a.s. njerëzit kanë qenë në besim të pastër. Allahun e kanë adhuruar një dhe nuk i kanë shoqëruar shok në adhurim. Qishtë të Ibn Abbasin, Allah qofti kënaqër me ta. Thët prej kohës Ademit a.s. deri te Nuhi a.s. kanë qenë 10 shekuj. Pi logarismi me këtë shekujt e tashëm, dhe me thonë 1000 vjetë. Edhe pse thuhet se shekujt e mëhershëm, Allah e din mas mirtin, ndoshta kanë qenë me vite më të gjata, se sa tash i logaritmi. Pra, kanë qenë 10 shekuj, të gjithë këta njerëzit që kanë jetu në atë kohë, kanë qenë në besim të pastër, Allahun e kanë adhurue një, dhe nuk e kanë shëshurue shok adhurim Allahot Azza wa Jall. Kohën e Nuhit a.s. fillojnë njerëzit me devijue besimin. Fillon i dhujtaria. Edhe Allah Zogjel të dërguarin e parë që e dërgon me mision, duke e obligue mi thirë njerëzit, pra fillon nga Nuhi a.s. Se edhe Ademi a.s. kishe cekëm edhe mërët, edhe Idrisi a.s. ishin prej pejgamberëve të Allah Zogjel. Mirë për të dërguarin e parë që Allah e obligoi e urdhnoj mi thirë njerëzit, me besu Allahun një pasi që fillun me deviju, është Nuhi alaihi salam. Që kjo është edhe argumenti kur në ditën e kiametit njerëzit të shkojnë dhe ti kërkojnë dërmjetësim duke thonë që ti i pari, që Allah Zogjel ka obliguar njerëzit mi thirë, ka dërgue, mi thirë në rrugë të drejtë, apo ndërmjetëson të Zotit që kjo temë tjetër. Qysh fillun me deviju popli i Nuhit a.s. Në mesin e tyre ishin do njerëzi shumë të mirë, që adhoreshin Allahu në Zogjel, që Allahu i ka cek edhe me emra në Kur'an. Waddun, Jauka, Jaguta, Nasra, pensë që Allahu Zogjel i ka cek në surët të Nuh. Këtë njerëzi ishin njerëzi të mirë, që adhoreshin Allahu në Zogjel. Pasi që vdicën në runjet, qka bon poplitin dhe nga të shurija që e kishin për ta,
i ngritën vërrezat e tyre. Pastaj i fotografun, i bon fotot e tyre në për vërrezat e tyre. Pas një kohë ato fotografit e tyre, i bon edhe figura, edhe i bon idhuj, si statuj, gjersa u haru dija e vërtet, u shpërndojnë jaron se e madhe, dhe fillun mi adhurue si kurse me adhurue Allah në zogjel. Pra e devijun rrugën e drejt. Fillun ata mi bua e zota, pra mi u lutë atinve si kurse i lutën Allahu të zogjel, pra shikone se qëfar devijimi u bëri atire shejtani që Allah thët wala tet të biu khutuati shejtan e mosin jekni hapat e shejtanit, udhëzimet e shejtanit Allah në ruajt. Pra i dhujtaria e parë, mba në men që është për hapë në ruzullin toksor, është në kohën e Nuhit a.s. Pra njerëzit prej Ademit a.s. deri të Nuhi a.s. dhe të sheku i kanë qenë në besim të pastër. Se ka mundësi që ta hasti ndo një lezim të devijum, apo të ndëgjoni nga njerëzit e devijum, se i dhujtari ka pas edhe të fëmijët e Ademit a.s. dhe me thonë në atë kohën e më hershme, në kohështë e vërtetë. I dhujtaria për herë të parë është shfaq, është paraqit në kohën e Nuhit a.s. kur disa njerëz që ishen besimtar të mirë, pasi që vdiqen, nga dashuria që e kishin popullit tyre, që gabuan, i ndërtuan, i ngritën varrezat e tyre, i ban fotografit e tyre në për varrezat e tyre, pas ta e të fotografi i ban figura idhuj, dhe pas një kohë që devijun dhe huarru dhije vërtet, fillun edhe mi adhuruhe për Zota, në udhu billah, Allahu në ruajt, për atë piktorimi i njerëzve, apo regullimi i figurave të njerëzve dhe çdo sen që ka me shpirt nuk lejohet në islam. Allah Azza wa Jalla e ka ndalu, për shkak se është si mjet që shejtani me këtë shumë let i devijon njerëzit, sa që ishtin edhe mi adhuru ato figura dhe me harru Allah në zogjel, qish ka ndodh pra në kohën e poplit të Nuhit a.s. Për atë, Muhammedin a.s. nga ka tregu se është dënimi shumë i rep i atireve të cilët fotografojnë apo pikturojnë, vizatojnë figura. Është ku një njerit i Ibni Abasi dhe i ka thonë, one e kam pat jetër me fotografu, apo kam dëshirë, e ki po që shenë disa dëshirat e njerëzve, dhe të afrojë afrë meje, dhe të afrojë kokën prapë afrë meje, dhe të ka thonë Muhammedi a.s. gjdo a i cili pikturon figura, ban njerëzi dhe gjdo sen tjetër që është me shpirt e gjallë, dhe të dije se vendin e ka në gjehenem. Thët nëse ti pa tjetër e ki këtë që ke dëshirë me bo piktura, atëherë e ka zgjidhje, thët pikturon atyrë, vizaton atyrë, dhe senë tjera që nuk kanë shpirt, pra çdo sen që ka shpirt, qof nga njerëzit dhe nga krijesa tjera, nuk lejohat mu pikturu. E që është një mësim që na duhet kemi kujdes që edhe na për shtëpitë tona mos të vënëjnë fotografina për dhomat tona. Në ena sprëvu këtë që ta shdojnë në fotografi. Pra edhe oni jam sprëvu me këto telefona që ta shikemi, që të gjithë e ki po sa fotografit në dit i bajna, e sa selfijet në dit i bajna. Edhe pse disa dietarë dhe shumë të pak, këtë e kanë leju, ka thonë nuk kohë në shala të lashe. Edhe pse shumica edhe këtë e kanë ndalue. Njërë pa jetë që pikturohet, edhe vizatohet, gëdhendet dhe bëhet njëri në atë formë, apo krijesa tjera rrepsisht nuk lejohet. Të gjithë dietarët e kanë ndalu dhe ka thonë Muhammedi a.s. çdo i cili pikturues ban piktura në këtë formë, thot vendin e ka në xhehenem, thot ditën e kiametit çdo sen që ka pikturu në këtë formë, kam i thonë jepja ta shpirtin, frija ta shpirtin, pasi që ti ki dasht me sfidu me dikan Allahun Azza wa Jall. A ka mundësi me bu këtë? S'ka mundësi. Pra shikone se çfarë dënimi Allah Azza wa Jall kam i dhonë. E ku është ka ku?
që mos dalmi piteme, që njerit shejtani shumë let e mashtron, dhe ishte mjet që ajte devijon, edhe këta figura t'i banë statuj idhuj, edhe t'i adhuron në vend të Allah të Azogjel, si kur së ndodhi me poplin e Nuhit a.s. Allahu në ruajt. Pra Nuhi a.s. Allah Azogjel e dërgoj që njerëzë mi amësur rrugën e drejtë. Mu larguen nga ki devimi kod që ata e prishen besimin në Allahun Azza wa Jall. Dhe Nuhi gjatë këtyre 950 viteve ka pas shumë vështërsi të mëdha. Dhe më thonë, s'ka pas vështërsi të mëdha, pos edhe pengamerit cili e kanë ekzekutue, se ka pas për pengamerve që edhe i kanë bit, i kanë ekzekutu. Pra para më ndonë 950 vjetë me thirë në rrugë të Allahut Azza wa Jall, dhe atë shumë kishte telashe dhe pengesa, sa që popli i ti, qka thëshin, mos e ngoni këtë se kjo është i devijuar. Allah nga ka të regunë Kuran, qka thët, gjallu asabi e hon fi a dhanihim, gishtat e tire thët, i futshin në veshët e tire, që mos me ndëgju këshilat e Nuhit a.s. Po ashtu thët edhe e mbulojshin kokën e tire me tesha, kure shifshin Nuhin a.s. që mos të shohin edhe mos të ndëgjojnë. Pasta i thajnë, fëket dhe buhu dhe e banë në rënacak. I thanë, je i ngratë, je i qmendur, po ashtu edhe e kërcnu Nuhin a.s. Para që i thirke në rrugë të drejtë. Dhe kjo është anathirshme. Gjdo njëri i cili thirë në rrugë të Allah të Azogjel të drejtë, kam e pas pëngesa. Se këtë e kanë pas edhe pejgamberët e Allahut Azza wa Jall, mirë po nëse ke durimin për hir të Allahut Azza wa Jall dhe vërtet je të thirrë në rrugën e pejgamberëve, se nuk do të thonë se çdo kush që thirrë në rrugën e Islamit është i drejtë, se na ka treguar Muhamedi alayhis salam, ka thonë ka thirrsa të cilët janë në portat e zjarrit të xhenemit, pra janë duke thirrë për në xhenem në emën të fesë. Të të kush ju përgjigjet atinve, bashk ka më fut me ta në zjarë të gjëhnemit. Pra thyrës i cili e ndjek drejt rrugën e pejgamberit a.s. I cili drejt e ndjek rrugën e Allahut Azza wa Jall. Pra nëse je kështu, atëherë bëndurim se kime pas sfida, kime pas telashe, se kështu i kanë pas edhe pejgamberët Allahut Azza wa Jall. Pra shikoni se çfarë nënçmimi i kanë bën, sa që edhe fëmijët thuat i kanë morë dhe i kanë dhier për aty dhe i kanë thonë, shikoni këtë njeri, apo e shini, mos e ndëgjoni këtë, për shkak se kineve kamë na deviju. Kineve kamë na shkatrue, se i thirë keme besu Allah në Azza wa Jall nja, dhe mos mi shëqëru shok Allah të Azza wa Jall në adhurim, Allah në ruajt. Kjo pra, për sot sa i përket Nuhit a.s. që inshallah vazhdojnë e prap me Nuhin a.s. në gjeratë në arshme, kuli ka u lihada, astaghfirullah li ula.